Puntata e pare spektaklit më popullor Dancing with the Stars u prit me padurim nga publiku. Një ndër emrat e cila me zipritej të shihej në moderimin e programit, ishte vet Bora Zemani. Moderatorin e kemi parë të drejtoj emisionin e dashuris për puthen, për rreth 2 vite dhe kjo është një eksperiencë e re për Borën, e cila e përballoi me sukses natën e parë të Dancing with the Stars, ku mori edhe komplimenta të shumt. Mirë po së fund me antarja juriz Dalina Buzi dhe ka dhënë mendimin e saj për moderatoren. Mirë po së fund me antarja e juriz Dalina Buzi ka dhënë mendimin e saj për Borën si moderatore në këtë spektakl. Gjatë një bisede virtuale me ndjekësit, dikush e ka pyetur se si ju duk moderatorja në prezantimin e spektaklit, ku Dalina u shpreh se spektakli është një lloj formati ku nuk të jep mundësinë të shpalosësh gjithë talentin që ke për moderim, pasi vëmendjen e marrin konkurentët. Ajo tregoi se Bora nuk ka protagonizëm dhe nuk e thën shown tek vetja, gjë për të cilën ja kam thënë edhe personalisht. Po, tani ai format i anglez që është shumë i shpejtë dhe me minutazh të përcaktuar dhe nuk mund të japi mundësinë të shpalosësh gjithë artin si prezantuese, sepse vëmendja aty marrin konkurentët dhe juria. Tani, Bora ka diçka shumë të mirë që ja kam thënë personalisht, që nuk ka protagonizëm, pra nuk ndërhyn kot thjesht sa për të folur dhe nuk e kthen show nga vetja. Edhe kur u bë protagoniste në media, u bë nga një histori, jo nga moderimi i saj. Kështu që është shumë okej për këtë format. Ju që doni më shumë minuta prej saj, prisni se rrugës do ulet numri i konkurrentëve e do të zgjatet koha e diskutimeve, shkroi Dalina. Ky ka qenë viti Fifit, pasi po vijon karrierën e suksesshme në muzikë, artistja ka gjetur dashurinë në krah të Adisit. Dysha e bëri publike këtë histori që në ditët e para duke i jetuar raportin edhe në sy të publikut, por shpesh herë në rjet është aluduar për një ndarje midis tyre. Këto aludime janë krijuar shpesh herë për faktin se çifti i ka rralluar disi daljet e tyre në publik, por duket se këtë herë edhe fansat u mësuan me këtë mënyrë postimit të tyre duke mos shkaktuar më zhurmë në rjet kur nuk po i shikojnë më së bashku. Këtë herë, për të na treguar se gjërat mes tyre janë më së miri, është kujdesur këngëtarja. Në rrjetet sociale ajo ka publikuar një foto ku duket në avion së bashku me Adisin. "Le të humbasim së bashku," ka shkruar Fifi, duke lënë të kuptojë se çifti këtë herë po udhëton së bashku. Natyrisht që veç angazhimeve, dyshja do të ketë kohë edhe të rrinë së bashku në këtë udhtim. Këngëtarja e njohur nga Kosova ka surprizuar jo pak me një deklaratë të bërë në rrjetet sociale, duke lënë të kuptohet se ajo dhe partneri i saj Adis Patushi po mendojnë të hedhin një hap të rëndësishëm siç është martesa. Edhe pse nuk kanë ende një vit së bashku, Fifi është shprehur se e ka gjetur më në fund dashurinë e vërtetë dhe është më e lumtur se kur më parë. Së fundmi, këngëtarja i ka bërë një thirrje publike këngëtarit të njohur Labino Tahirit. "Kur të martohen vëlla, dua të më këndosh në dasëm," shkruan të Fifi në një nga postimet e saj në Instastory, gjatë një prej koncerteve të tij.